Dhe nga fillimi në fund, sa kemi dëgjuar vetëm non grada, do të thënë politikë të madhe, non grada, nuk e do perëndimi, këta vota do të rathohet vota e demokratëve, flisë e deputeti socialist, do të rathohet vota e demokratëve dhe do shkoj tek Ilir Meta, i cili pastaj po të doje trafikon. Dhe ne tha, rini ma shumë, ndërkohë kishim vajtur që i thoshim dëgjoj, se dhe ja dhe të zgjuar, do më thëmë, me që është fushat, shikoj se është ajo rruga ati të lagja që ka kaq vite që nuk është shtruar. Do më thëmë, këtu po bëhet një politike madhe nga të gjitha krahat, dhe këtu e shikoj lojën unë, dhe po shikoj e ardhmja 15-a, planet për 2025-ën, kush dohet opozit, sa i kalcifikuar dohet Edi Rama në Tiranë, po shikojmë hapur planin e Erion Velisë, shumë shumë interesante për tu analizuar, sepse unë po shikoj që Erion Velia, që nga demokratët shpesh cilësohet si më i rrezikshëm se Edi Rama, apo edhe nga socialistët, nuk gjithë shumë Erion Velia. Unë shikoj një Erion Veli që po vazhdoj kështu, që do dalë për herë të parë lider, sepse Erion Velia deri tani nuk ka garuar Smeralda. Erion Velia garoi, ja të tregoj historinë e Erion Velisë, garoi me G99-ën dhe mori 1-2%, nuk u futi dot as vetë, pavarësisht se e futi në listë të parë në gjithë qarqet. Ky është garimi i parë, do më thënë, i Erion Velisë si politikan. Pastaj u bë minister dhe në 2015-ën që ka garuar për Bashkinë e Tiranës, gara e dytë, fitoi me Ilir Metën, edhe me një ndihmë totale të Partisë Socialiste në kuptimin e leadershipit, dhe prapë ato ishin zgjedhje shumë, nëse i mban mend, shumë afër, po dhe me artifica. Garën tjetër e kishte fushën e lirë dhe prapë mezi shkoi 20-20% pjesëmarrje, që do të thoshte shumë, apo jo. Dhe kjo është gara e vërtetë që Erion Velin e ndan si lider, dhe E madje kuptoj. po të shikosh në datë 15 ai do thotë, të paktën në rrethin e tij, dhe ne do të analizojmë që këtë e bëri dhe pandimën e Tiranës, se Tirana nuk po e prek Tiranën fare, po të shikosh. Madje edhe gjithë eksponentët kryesorë nuk po merren me Tiranën, dhe këtë e ka marrë përsipër Erion Velia. Dhe një Erion Veli me një fitore të thellë në Tiranë, nesër nuk del një Erion si qyri, del një kandidat për kryeministër, del një kandidat për kryetar, sidomos për kryetar të Partisë Socialiste, në qoftë se do kemi të papritura deri në 2025, qeveri teknike apo një lloj konfigurimi tjetër. Dhe kjo është, tani unë do ta quaj rrezik, të tjerët mund ta quajnë mirë, po unë këtë lloj rreziku e Pra shikoj kjo edhe është brenda betejën Partisë që po bën Socialiste. Veliaj në Tiranë, nuk është të po kërkon thjesht një fitore, po Po. kërkon një fitore të thellë për të imponuar si lider më pas. Jo. Ai e ka deklaruar dhe vetë që është kandidimi im i fundit në Tiranë, po e thot hapur gjithandaj, domethënë dhe po një mosha e Erionit, një karrierë si e Erionit, një lidhje ndërkombëtare si e Erionit, nuk do të thot nuk e vazhdon fjalin që këtu do dalë në pension politik, do të do të mbyllë dhe këtë bashki dhe ashtu, jo. Kush është faza tjetër dhe ne dim që ndodhë zakonisht me kryetarët, që potenca kanë kryetarët e kryqytetit, e bashkisë e kryqytetit. Dhe unë do të thosha që në qo se strategia që ka zgjedhur opozita, si do mos bashkë fitojmë, po më duket shumë, do të them hapo farë, po nuk e di bet me qëllim apo pa qëllim, po më duket sikur do na nxjerr një Erion Veli shumë të fortë.